Ditëve të fundit kemi ndëgjuar për dosjen Epstein. Jeffrey Epstein ishte një financier amerikan i cili akuzohej për rrjet trafikimi dhe abuzimi seksual me të mitura. Vajzave u jepnin premtime pune apo para dhe dërgoheshin në ishullin e tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Karaibe dhe vende të tjera. Ky rrjet trafikimi u zbulua nga këmbgulja shumë vjeçare e viktimave, disa gazetarëve hulumtues dhe prokurorë që nuk pranuan të heshtnen. Denoncimet e para ishin në vitin 2000 nga disa vajza të mitura, disa vetëm 14 vjeçare në Florida, ndërsa në vitin 2008 ai u lirua me dënim minimal, duke u akuzuar fajtor për vetëm një viktimë dhe pa hetim të rrjetet. Në vitin 2019 u arrestua në New York, ku edhe vrau veten në burg, një muaj pasi u padit për akuza federale për trafikim seksual. Mes 3.5 milion materialeve, 2.000 video dhe 180.000 fotografi, në dosjen e Jeffrey Epstein përmendet Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe politikan nga Kosova. Shqipëria përmendet nga zyrtar të Këshillit të Evropës që mahanitishin nga vajza shqiptare, të cilat pasi ofronin punë si asistente personale, ju kërkonin foto dhe video. Ndër të tjerash përmendet edhe ish-presidentja e Kosovës, Atifete Jahjaga, e cila ka muar çdo pretendim se ajo ka lidhje me këtë dosje, apo se e ka takuar apo njohur atë. Ndryshe nga Jahjaga, një tjetër ish-president i Kosovës, Begjet Pacolli, tha se faktet e këtyre veprimeve do t'i publikoj sapo të nisë trajtimi i tyre në gjykatat penale dhe civile në Kosovë, Shqipëri, Arabi dhe Libi. Nuk dihet nëse ky takim u zhvillua vërtet. Në këtë dosje janë zbuluar detajet rënditëse se nga Maqedonia e Veriut kanë mbritur në Amerikë rreth 100 tru njerëzish, disa prej tyre nga personat që kanë kryer vetvrasje. Po ashtu emri i presidentit amerikan Donald Trump është përmendur 3200 herë dhe emra të njohur si Bill Clinton, Emmanuel Macron dhe miliarder si Elon Musk e Bill Gates.